Përshëndetje të dashur televizionist të televizionit 3, po japim lajmet. Nga viti në vit të rritet interesimi prindërve për t'i dërguar fëmijët e tyre në qerdhin e vetme në Dibër, Breshja. Vazhdon interesimi për t'i regjistruar fëmijët e tyre në qerdhin Breshja. Sipas drejtorisë të këtij institucioni, deri tani janë regjistruar mbi 300 fëmijë. Drejtoresha e këtij institucioni parashkollor, Airi Edaçi, thotë se kapacitetet të qerdhes janë të kufizuara dhe mund të përfshihen mbi 300 fëmijë në këtë qerdhe. Andaj është duke u ndërtuar një objekt shtesë në afërsi të objektit të vjetër, i cili do t'ju mundësoj në qerdhe të përfshihet në gjithë fëmijët që janë të interesuar për qendrim ditor në të. Qerdhja Breshja është një ndër qerdhjet më me renume në vend dhe ajo faktikisht është institucioni kryesor ku fëmijët marrin hapat e para të moshës së fëmijëve. Në kuadër të qerdhes Breshja funksionon edhe grupi Mozaik, në të cilën aktivitetet po realizohen në dy gjuhë, edhe atë në gjuhën shqipe dhe maqedonase. Këto ditë në trajnim në Japoni, në një trajnim ndërkombëtar për katastrofa natyrore, si përfaqësues i vetëm nga Maqedonia, ishte Dibrani Arjan Oboku. Japonia vazhdo me përkrahjen e projekteve të cilët janë në vendet në zhvillim. Në Tokio, u mbaj trajnimin ndërkombëtar për menaxhimin e ngjarjeve pas katastrofave natyrore, në të cilin takim mori pjesë edhe Dibrani Arjan Oboku, si përfaqësuesi vetëm nga Republika e Maqedonisë. Oboku për televizionin 3 tha se ky trajnim ka një domethënie të madhe për përgatitjen e planeve strategjike në nivel lokal dhe qendror. Zoti Oboku, ju lutem, këto ditë ju ishit në Japoni, ku morët pjesë me një trajnim. Për çka bëhet fjalë? Përshëndetje, unë kam qenë pjesëmarrës nga organizuar nga Japan International Corporation Agency, nga Agjencioni i Japonisë për Bashkëpunim dhe Ndërkombëtar, me temën e kursit reduktimi rreziku dhe katastrofave nga fatkesit e ujit. Tema e kursit ka zgjatur 28 ditë, qëndrimi im ka qenë në Tokyo dhe në disa vëndet të tjera ku është prezente pra problemi nga përmbytjet dhe tërmetet në shtetin japonez. Qëllimi i kursit është përforcimi i aftësive të kapaciteteve pjesëmarrëse me qëllimin e krijimit dhe zhvillimin e politikave për implementimin e masave për zvogëlimin e rreziqeve nga katastrofa në lidhje me ujrat dhe implementimin e të njëjtave në organizatat e tyre. Në bazë të planit aksional i zhvilluar në kohën e trajnimit, unë si pjesëmarrës kam përfituar dije praktike për kontrollimin e përmbytjeve, menaxhimin e lumeve, pastaj rrjedhjen e lumeve dhe sentimenteve. Kursi ka qenë realizuar nëpërmjet ligjëratave, ushtrimeve në punë dhe në grupe, në fokus për ankulimin e dijeve dhe teknologjive për kontrollimin e përmbytjeve, si përvojave dhe çasjeve për zvogëlimin e rreziqeve nga katastrofave të zhvilluara në shtetin japonez. Në këtë pjesëmarrje kam përfituar aftësi dhe çasje për pengimin dhe zbutjen e katastrofave, si dhe mënyra implementimit dhe rekonstruimin nga dëmtimet e shkaktuara dhe humbjet materiale. Në këtë program kemi participuar 12 shtete, nga 24 shtete kemi qenë të kualifikuar vetëm 12 kandidat që kam qenë i nominuar nga Qendra për Menaxhim me Kriza dhe Qeveria Republikës së Maqedonisë. Për këtë jam shumë... Po buku ju lutem, i vetmi përfaqësues ishit nga Maqedonia? Unë kam qenë përfaqësues nga Maqedonia, kam përfaqësuar Maqedoninë në këtë trajnim ndërkombëtar, nuk ka patur tjetër. Në këtë kurs, unë kam qenë vetëm unë kandidat i vetëm i Maqedonisë. Japonia ka përvoja të fuqishme në këtë sferë. Sa jeni i kënaqur nga trajnimi? Nga trajnimi jam shumë i kënaqur, sepse trajnimi është zhvilluar shumë profesionalisht dhe shumë ka qenë një trajnim intenziv, ligjëratat atë kanë qenë jashtëzakonisht të mira dhe të qarta, dhe përvoja ime në këtë fush ka qenë një përfitim shumë i madh dhe shpresoj që të gjithë këtë përvoj që e kam marrë në shtetin japonez për vetëm 28 ditë, shpresoj që në bashkëpunim me institucionet shtetërore dhe komunën e Dibrës, të tashpërndaj këtë eksperiencë, gjithashtu kam përgatitur edhe një plan aksional dhe shpresoj nga shtatori të filloj që të zbatojmë edhe këtë plan.
Oboku, i cili është i punësuar në qendrën rajonale për menaxhime krize, tha se efektet e këtij trajnimi kanë domethënie të madhe dhe kanë interes të madhe edhe për institucione që miren me problemet e këtyre. Sipas tij edhe plani aksionar i cili është përgatitur nga ana e tij është në përputhje me përmbajtjen e trajnimit që u mbajt në Japoni, gjegjësisht në Tokyo. Në Dibër edhe më tej vërehet mungesa e ujit për pije. Në disa pjesë të qytetit, uji për pije gjatë një dite mund të mos ketë edhe më shumë se nga 4 orë. Në Dibër edhe këtë verë ka probleme me mungesën e ujit. Numri më i madh i qytetit nuk ka ujë për pije, edhe atë më shumë se 4 orë gjatë ditës. Në drejtorinë e ndërmarrjes publike standardi, i cili menaxhon me ujë sillsin Rosok Dibër, thonë se problemi është për shkak të keq përdorimit të ujit për pije, e cila shfrytëzohet për vaditjen e sipërfaqeve të gjelbërta. Drejtori i ndërmarrjes në fjalë Mas Numlleshi tha se po ndërmerren të gjithë masat që të kontrollohet uji i harxhuar, por sërisht ka persona të papërgjeshëm që keq përdorin ujin për pije. Reagimet e qytetarëve të cilës kanë ujë për pije janë të mëdha. Problemi me furnizimin e ujit në Tibër disa herë është debatuar edhe në Këshillin e Komunës së Tibrës. Këshilltarët kërkojnë të kalimin e këtij problemi shumë vjeçar. Duke marrë parasysh ardhjen e një numri të madh të mërgimtarëve dhe kurbeqarëve në rajonin tonë, gjegjësisht në komunat Dibër, Qendërzhup dhe Mavrovër Rosush, realizohen ceremonitë, sidomos darsmat, edhe ato gjatë një diti mbi 30 darsma. Edhe këtë verë është numri i madh i darsmave të cilët realizohen në komunat Dibër, Qendërzhup dhe Mavrovër Rosush. Sipas të dhënave jo oficiale, gjatë ditës ndodh që të realizojnë edhe mbi 30 dasma dhe ceremonitë të tjera familjare. Viteve të fundit, dasmat në një numër të madh organizojnë në restorante. Duke marrë parasysh traditat e këtij rajoni, harxhohen mjete të shumta materiale. Efektet ekonomike nga këto dasma, sidomos, i ndjejnë pronarët e restoranteve, ata të rjetit tregtar, por edhe muzikantët. Mesatarisht për një dasmë harxhohen mbi 10.000 euro. Shikues të respektuar, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.